James Bond, një ndër personazhet më të dashur për miliona njerëz në mbar botën, erdhi dje në mbrëmje në Tiranë në premierën e filmit No Time to Die, interpretuar nga aktori Daniel Craig. I mundësuar nga ambasada britanike dhe në bashkëpunim me Bashkinë e Tiranës, filmi që ka pushtuar kinemat e botës mblodhi politikan, diplomat, artist dhe drejtues të lartë institucionesh. Kryebashkiaku Velia I thas me premierën e këtij filmi nis edhe një marrëdhënie më e fortë mes Shqipërisë dhe Britanisë së Madhe. Ne kemi kaluar një situatë shumë të vështirë me dy tërmetet me pandeminë, po tani është koha që të rihapemi, tani është koha që të festojmë, tani është koha që të njohim miq, tani është koha që të fillojmë nga e parë, tani është koha që të ngrihemi. Kështu që jam shumë I lumtur që me këtë aktivitet të parë, jo vetëm bëjmë prezantimin e ambasadorit të ri britanik në Tiranë, po fillojmë edhe një stinë të jashtëzakonshme aktivitetesh. Që vetëm fillimin e ka tek filmi sotëm. Ambasadori britanik në Tiranë u shpreh se ky organizim I shërben afrimit të mëtejshëm të dy vendeve. Po e nisim me një nga filmat më të mirë që përfaqëson kulturën britanike, në mënyrë që të afrojmë sa më shumë Shqipërinë me Mbretërinë e Bashkuar. Kjo jo vetëm në rangun e qeverive, por gjithashtu edhe bashkimin e njerëzve. Ndaj do të shikojmë mënyrat për të ndërtuar marrëdhënie të përbashkëta më të forta dhe më të ngushta mes dy vendeve. Filmi No Time to Die pati premierën e tij botërore në Londër 18 muaj më vonë nga sa ishte planifikuar për shkak të pandemisë.